Shumë në grada. Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars. Unë jam Jeta Kasemi, do të shohim se çfarë po diskutohet në botën virtuale ditën e sotme. Video të bëra virale dhe informacione të cilat po diskutohen në masivitet në platforma të ndryshme sociale siç është X, Instagram, Facebook, YouTube e shumë të tjera. Kryeparlamentarja Lindita Nikolla ka informuar publikun nëpërmjet postimit të saj në rrjete sociale për takimin me kryetare në detyrë të prezencës së OSBE-s, aty ku rinovuan edhe memorandumin e mirëkuptimit me kuvendit dhe OSBE-s, një memorandum që parashikon vijimin e bashkëpunimit për mbështetjen e veprimtarisë legjislative, mbikëqyrëse dhe përfaqësuese të kuvendit të Shqipërisë, mbështetjen e inovacionit dhe modernizimit të shërbimeve parlamentare dhe të transparencës dhe komunikimit me qytetarët duke mbështetur në praktikat më të mira parlamentare, shkruan Lindita Nikolla në reagimin e saj zyrtar në Facebook. Kuvendi dhe OSBE po fuqizojnë partneritetin për avancimin e reformave demokratizuese dhe integrimin evropian të Shqipërisë. Më 19 mars, pam edhe nëpërmjet postimeve në rrjetet sociale takimin mes krye negociatorëve të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel me ndërmjetësimin e dërguarit të Bashkimit Evropian për diskutimet mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak. E në fakt informacione kanë dalë pas takimit, pas përfundimit të takimit i cili përfundoi me zotimin, premtimin e palëve që deri më 22 mars do të dorëzojnë propozimet e tyre për zgjidhjen e çështjes së përdorimit të dinarit serb në Kosovë. Gjithashtu u njoftua se gjatë javës së ardhshme do të mbahet një tjetër takim në Bruksel, ku palët do të kenë edhe afatin deri më 22 mars ditën e premte që të shkojnë me propozimet e tyre për zgjidhjen e problemit të dinarit. Ndërkohë për të vijuar me të tjera informacione të cilat qarkullojnë në botën virtuale që kanë të bëjnë drejt për drejt me njerëzit, me shtetësi të ndryshme dhe në fakt raportin e tyre të lumturisë. Tashmë është publik raporti botëror i lumturisë për vitin 2024 me shumë surpriza, por edhe me shumë informacione që tashmë janë të ditura, siç është në fakt renditja në vend të parë i Finlandës dhe i qytetarëve finlandez si vendi më i lumtur në botë dhe njerëzit më të lumtur në botë. Raporti marrë në mbështetje sociale të ardhurat shëndetin, lirin, bujarin dhe mungesën e korupcionit për të përcaktuar lumturin kombëtare të një vendi. Ndërko, Kosova renditet në vendin e 29 për indeksin e lumturisë, rritje krahasuar me një vit më parë, ishte renditur në vendin e 34, për grup moshën deri në 30 vjeç Kosova është renditur në vendin e 23, ndërsa për të moshuarit 60 vjeç e lartë renditet në vendin e 39. Përsa i përket Shqipërisë, Shqipëria renditet në vendin e 87, duke rënë 5 vende në krahasim me vitin 2023, kur ishte në vendin e 83 në listë. Ndërkohë, vendet të tjera të Ballkanit, Serbia renditet në vendin e 37, Bosnjë-Hercegovina në vendin e 65, Mali i Zi në vendin e 76 dhe Maqedonia e Veriut në vendin e 84. Greqia renditet në vendin e 58, Kroacia në vendin e 63, apo Italia në vendin e 42. Ndërkohë që të dhëna të tjera interesante kanë të bëjnë për shembull me Mbretërinë e Bashkuar, ku sipas këtij raporti botëror të lumturisë, anglezët në mesomosh janë edhe grupi i cili është më i palumtur në gjithë botën. Përsa i përket të rinjve, thuese gjenerata X është më pak e lumtur se ata të cilësuar si millennials apo boomers, por përsa i përket gjeneratave në vijim, ato do të jenë më të lumtura se gjenerata X, i cilët janë adoleshentët që jetojnë në vitin 2024. Një ngjarje që ka ndodhur në Korrik të vitit 2023, por që me shpejtësi është kthyer në vëmendje edhe këtë 20 mars, ka të bëjë me deklaratën e vokalistit të grupit Placebo gjatë koncertit të tyre në Torino, i cili e cilësoi kryeministren Meloni si një fashiste dhe naziste. Tani, vokalisti i Placebo, Brian Molko, rizikon të gjykohet me akuza për shpifje dhe sharje. Prokuroria ka mbyllur hetimet, por duhet të presë rezultatin e letër porosisë ndërkombëtare për të identifikuar vendbanimin e këngëtarit, i cili duket se jeton në Londër dhe për të dorëzuar dokumentat e procedimit. Pas episodit të ndodhur më 11 korrik 2023, kryeministja italiane kishte vendosur të padiste Molkon për shpifje përmes një avokati. Fyerjet e tij kishin përfunduar në prokurorinë e Torinos pas një denoncimi nga policia, të cilët kishin hapur një dosje hetimore për shpërfillje të institucioneve.
pas shpërndarjes me shpejtësi me masivitet të një fotoje të modifikuar nga princesha e Walesit, Kate Middleton, e cila prej muajsh tashmë shoqërohet me teori konspirative në mediat britanike ndërkombëtare, po qarkullon një tjetër imazh I cili është vërtetuar në fakt edhe nga agjencia globale e fotografive Getty Image, që është përmirësuar digitalisht, që do thotë është edituar. Bëhet fjalë për një foto të mbretëreshës së ndjer Elizabeth II me nipëri dhe mbesat. Sipas edhe agjencisë globale të fotografive, nëpërmjet edhe një mesazhi të lëshuar dhe imtësive të dhëna në shënimin e redaktorit, ky imazh është përmirësuar digitalisht në burim. Midis mos përputhjeve janë via vertikale të cilat nuk përputhen, një hije e errët pas veshit të princit Louis dhe një pjesë e zezë e ngjashme e vogël pas jakës së këmishës së princit George. E shumë e shumë detaje të cilat janë bërë të ditura dhe që po qarkullojnë në botën virtuale në këto momente. Ndërkohë që rikujtojmë se për princeshën e Walesit pati shumë diskutime për gjendjen e saj shëndetësore pas edhe një operacioni abdominal në muajin janar, shumë njerëz kërkonin që ta shihnin publikisht princeshën Kate Middleton, e cila vetëm pak ditë më parë në fakt u kap nga paparacit edhe nga mediat ndërkombëtare teksa ishte britanike, teksa ishte në fakt duke kryer dhe pazaret në një ferm me bashortin e saj, princin William. Për të parë të tjera imazhe të bëra virale në rrjetet sociale, të cilat qarkullojnë me shpejtësi, rikutojmë edhe një herë inteligjencën artificiale si një mjet në duart e njerëzit, I cili lehtësisht mund të kthehet nga humoristik në problematik. Janë këto imazhe të cilat janë krijuar nga mjeti Midjourney, dhe që janë konsideruar si vepra artistike gazmore nga njerëzit në platforma sociale, duken liderët botëror të veshur me pizhame rozë. Është Narendra Modi Indis, apo Vladimir Putin, Joe Biden të veshur me rroba gjumi të rehatshme, me arusha, shohim Emmanuel Macron, presidentin francez. Të gjitha këto imazhe kanë qarkulluar dhe janë bërë virale në rrjetet sociale. Rikutojmë se nuk është hera e parë, në fakt bota u tronditë kur pa Papa Franceskun të veshur me një puffer jacket, me një xhupë Balenciaga tetë të madhe. Ai ishte ndër imazhet e parë që qarkullua në botën virtuale të krijuara me inteligjencën artificiale, të cilat në fakt I bën njerëzit të dyshonin tepër, por tashmë është e rëndësishme në fakt që teksa shohim këto imazhe të cilësohet nëse ato janë krijuar nëpërmjet këtyre mjeteve apo janë të shkrepura vërtet nga një fotografe. Teksa flasim për shkrepje fotografësh, është fotografi zyrtar I presidentit francez Emmanuel Macron, që në llogarinë e tij zyrtare në Instagram ka shpërndar disa foto të presidentit Macron në momente që radhëherë shohim një boksier part-time. Në fakt Emmanuel Macron shpesh ka shprehur se ai stërvitet rreth 2 herë në javë në fushën e boksit, I pëlqen në fakt të stërvitet dhe këto janë edhe imazhet e fundit të publikuara pak orë më parë. Duket Emmanuel Macron më I vendosur dhe më luftarak se kur teksa shikon thesin dhe godetat e me grusht. E në fakt, në vitin 2017, Macron nuk nguroi të vishte doresat në publik për të mbështetur në fakt edhe ofertën e Parisit për lojrat olimpike 2024. Ndërkohë, për të folur për një skem të fundit prop që do të testohet këtë vit 2024 në Francë, ku prindërit e divorcuar me kujdestari të përbashkët do t'u jepet e drejta për të punuar 4 ditë në javë. Ka qenë kryeministri francez Gabriel Attal, I cili ka njoftuar se duke filluar në fakt nga shtatori këtij viti në punësit civil në disa ministri që ndajnë kujdestarinë e fëmijëve të tyre do të punojnë vetëm 4 ditë në javë, që në ditët që fëmijët janë në shtëpitë e tyre. Prindrit pritet të ndajnë të mërkurën si ditë pushimi, sepse shkollat fillore dhe shumica e shkollave të mesme nuk kanë mësim atë pasdite. Ndërkohë Attal, kryeministri francez, kishte testuar tashmë javën 4 ditore kur ishte ministër I buxhetit 2 vite më parë. Stafi nuk ishte ulje të orarit të punës, që do thotë se ata kishin ditë pak më të gjata kur ishin në zyrë. Që do thotë ata punonin 4 ditë në javë, por orari tyre në një ditë ishte më I zgjatur. Ende nuk është vendosur nëse orët totale të punës do të reduktohen për prindrit e vetëm që punojnë ose nëse stafi do të bëjë diferencën në javët kur ata nuk kanë fëmijë në shtëpi për të respektuar mesatarën mujore bazuar në standardin francez 35 orë në javë.
Qeveria po u kërkon sindikatave dhe pundhënësve të negocionin marrëveshjen e ardhshme 4 ditore të javës dhe gati 500,000 fëmijë në Francë lëvizin zakonisht çdo javë midis shtëpive të dy prindërve. Një projekt ligj përpara parlamentit tani synon të ndryshojë ligjin për ta bërë kujdestarinë për bashkët të alternuar normën për gjykata që trajtojnë divorcin. Ndërkohë një video tregon një situatë tet kaotike në një plazh në Georgia. Një burr dhe një grua akuzohen se kanë lënë pas dore fëmijën e tyre të vegjël. Ata dyshojnë se u dehën dhe ranë në gjumë, humbën ndjenjat në plazh duke lënë dy fëmijë të vegjël, 5 dhe 7 vjeç, pa mbikëqyrje. Deputetët e zyrës së sherifit të qarkut Volusia në Florida u përpoqën disa herë të zionin çiftin, dy 27 vjeçarët kishin konsumuar një sasi të madhe alkooli dhe në fakt kishin rënë një gjumë të thellë. Në videon e publikuar, çifti shihet duke fjetur, në mëngjarin bërin policia e cili tenton të zgjojë duke bërtitur dhe pyeten se ku janë fëmijët e tyre. Ndërkohë që Steven, se cili nuk është babai biologjik I fëmijëve, bën shenjë drejt detit, ndërsa pengohet në rër. Për fat të mirë, dy fëmijët e vegjël të çiftit u gjetën shëndoshë mirë në pishinën e hotelit aty pranë. Ndërkohë që vetë çifti akuzohet për lënje pas dore të fëmijëve dhe për posedim të pijeve alkoolike në plazh. Dhe me këtë informacion të fundit për mbyllim Virtual Wars, unë juri kujtoj se mund na gjeni në platformat tona sociale, në Facebook, në Instagram, në YouTube, me emrin ABC News Albania, ju ftoj klikoni në webfaqen tona abcnews.al, të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105.m. Mos u ndani nga ekrani ABC News, bashkë mirëpafshim. Jetë përheqin, pa të shirushëm, në nga da.